duke parasysh faktin që qeveria i kaloi procedurat, kaloi rebalansi dhe dita e premte ishte dita e fundit e ankesave dhe të hënën ishte caktuar domethënë fillimi i punimeve, normalisht që ndodhi situata e cila ndodhi, që normalisht duket se ka pasur qëllimin e vet, po kushdo që kam thënë disa herë në shpinën e Shëndetit të qytetarëve dëshiron që të fitojë cilën do qoftë pikë, ka gabim dhe ka bërë llogaritë e gabuara. Ne sot siç informuam në mëngjes dhe siç inspektova edhe vet, aty punimet domethënë filluan konform vendimit, konform dokumentacionit dhe mendojmë se shpejt do të ecë dhe ajo çështje domethënë do të jetë një çështje e mbyllur. Mëndit pushtë në vitit 2017 do jetë cita kur procesi i vrasjes së gadaqme të qytetarëve të Rrotovës arriti kulmin. Dita kur u rezikuan jetët e fëmijëve tanë, vëllezërve të ashtëm të këtij vendi. Do ishte e shëmtuar dhe kriminale nëse janë të vërteta dyshimet që kjo deponi u toq për të përdorur si arenë politike dhe për qëllime parazgjedhore, ku u vunë në rrezik jeta dhe shëndeti i qytetarëve të Rrotovës për pozicionime brenda partijake. Sot protestum që të kemi ajër të pastër, që mos kemi deponi në çdo cep të qytetit ton, çdo kundi ku ju kujtohet të vundoj një deponi të egër. Deponia është njërë nga gjërat alarmante, dhe më thonë, skandaloze. Mua më shqetson faktis me deklaratët që japin, në deklaratët qesharake të tuën, në thojëza, ose shtazarake që mundohet bëjnë një justifikimi për diçka që nuk ja vlen. Është vërtet fatkeqësi që qytetarët e qytetit të Tetovës ndë përballen me këtë problem. Shpresojmë që protesta e ditës së sotit të ndikojë që autoritetet të marrin në një vendim dhe të gjejnë një zgjidhje sa më permanente dhe jo vetëm me dislokacion të deponisë së egër. Gjithashtu, nëse ka nevojë që të bëhen edhe protesta të tjera.